ku kemi arritur tek mësimi 6. Është e vështirë ta besosh që arritëm kaq shpejt. Këtë mësimi ja kam vënë titullin Vendi i fillimit. Tani, çfarë kuptimi ka ky titull? Si evoloi Yahweh i Rem në Izrael? Si evoloi një Jezus i Rem sot me ne në krishterim? Të dyja janë rezultatet e një gjendje shumë të ngjashme. Dhe ajo gjendje e ngjashme është kjo: një zemër ngurtësuar për shkak se mungon pendesa e vërtetë. Tani, mos u nervozoni. Dakord? E di se si është predikuar në të kaluarën për pendesën, në një formë shumë legaliste dhe që prodhonte skllavëri. Pendesa asnjë afrohet me legalizmin, nuk afrohet fare me skllavërinë e mundshme, e qartë? Ne do të flasim për këtë gjë, në rregull? Pra në mënyrë që të bëjmë këtë, dua që të kthehemi tek Veprat kapitulli 20. Atëherë nëse mbani mend në mësimin e fundit, Veprat e Apostujve 20:27, mbani mend që Pali tha, nëse dikush vuan vdekjen e përjetshme, nuk është faji im, për shkak se unë nuk u tërhoq, apo jo. E po shikoni Veprat 20:20. Ky është një varg krejt ndryshe, qartë? Pali tha, si nuk u tërhoqa? Ja ku e keni përsëritur, tërheqja nga shpallja e gjithë të vërtetës, apo jo? Si nuk u tërhoqa për të mos ju treguar ato që ishin të dobishme, por që ju shpalla juve? Dhe jo amësova botërisht. Është interesante që ai thot botërisht, nuk u tërhoqa botërisht. Kuptuat? Dhe në përshtëpi duke u dëshmuar judenjve dhe grekve pendim. Kjo nuk është, e kuptoni, nuk është vetëm për çifutët. Kjo është për të gjithë. Kjo nuk kupton domosdoshmërinë. Mendoni për fjalën domosdoshmërinë, në rregull? Dua që të mos harroni fjalën domosdoshmëri. Duke u dëshmuar judenjve dhe grekve pendim tek Perëndia dhe besim në Zotin ton Jezus Krisht. Tani më dëgjoni. E di se çfarë po thot Pali aty? Pendesa është e domosdoshme, është e detyrueshme, jo opcionale, për të pasur besim në Jezus Krishtin. Tani dua që të ndaloni dhe të mendoni pak për këtë gjë. Është e detyruar. Para disa vitesh po agjëroja, dhe mbaj mend që ishte dita e parë fare agjërimit. Dhe isha në një vend të izoluar, i vetëm fare larg familjes. Dhe fryma e shenjtë më foli dhe më tha, bir, dua që të lexosh Markun kapitulli 1. Duhet të them e dëgjova siç e dëgjoi zërin tuaj tani. Dhe unë, shumë i gëzuar, hap Markun kapitulli 1 duke menduar, mirë, tani do të shoh diçka që nuk e kam parë më parë. E lexoj gjithë kapitullin 1 të Markut dhe fryma e shenjtë shumë butësisht më thot, nuk e kuptove, lexoj prap. Dhe unë i kthesha prap leximit. E lexoj prap. Çdo herë ai më thot, nuk e kuptove. Dhe unë i kthesha sërish rreth 5 herë, kuptoni? Aty them Zot, çfarë po ndodh këtu? Apo jo. I thash, të lutem, jam i marr, nuk e shoh atë që ti do që unë të shoh, kuptoni? Dhe krejt papritur, pasi e lexoj 6 ose 7 herë, këto fjalë më bie në sy nga ajo faqe. Fillimi i Ungjillit të Jezus Krishtit. Dhe fjala fillimi më ra në sy. Ky është vendi fillimit, fillimi i Ungjillit. Çfarë do të flas ai më pas? Më pas ai thot, ja unë po dërgoj përpara fytyrës së atë lajmëtarin tim që do të përgatisë udhën tënde përpara meje. Kush është ky lajmëtar? John Pakzori. Cili ishte mesazhi i John Pakzorit? Një pakzim pendese. Pakzim do thot zhytje plot. Nuk do thot pendese pjesme, do thot pendese plot. Apo më ndiqni? Mirë pra. Dhe krejt papritur fryma e shenjtë më thot, bir, a e vurere se John Pakzori është në fillim të katër ungjive? Dhe krejt papritur e kuptova se në dhjetën e vjetër nuk ka asnjë libër që quhet John Pakzori. Dhe arsyeja që ai më dha është që John Pakzori është fillimi. Mesazhi i tij është fillimi i Ungjillit, e qartë? Dhe më pas fryma e shenjtë. Jo, nuk kemi mbaruar ende. Më pas fryma e shenjtë më drejton në atë që thot Jezusi për John Pakzorin. E qartë? Shikojeni pak. Këto janë fjalët e Jezusit, sepse të gjithë profetët dhe ligji kanë profetizuar deri tek Gjoni. A e vini re se Jezusi nuk thot që të gjithë profetet dhe ligji kanë profetizuar deri tek unë, Jezus Krishti? A i thot, kanë profetizuar deri tek Gjoni. Pse? Sepse Gjoni është fillimi i Ungjillit. Me fjalë të tjera, nëse nuk flet për mesazhin e Gjonit për pagëzimin e pendesës, do thot se e lë jashtë fillimin e Ungjillit. Dhe krejt papritur mendova. Nuk më besohet. Në rregull pra, tani le të kthehemi tek historia jon me Justinin dhe Angelën, mirë? Çfarë duhet të bëjë Angela në mënyrë që të martohet me Justinin? Ajo duhet të thot, unë do të marrë një vendim. Lam të mirë të gjithë të dashurit e më pashëm. Tony, Rich, Jim, Aaron, lam të mirë. Nuk do të kemë marrëdhënie romantike me ju. Unë do t'ja kushtoj vetes time Justinit, apo jo? Ajo nuk e bëri këtë gjë. Ndaj ajo hy në këtë beslidhje pa u penduar. Pendesa nuk kupton lam të mirë që duhet i jap gjithë të dashurve të dikurshëm. E kuptoni çfarë duhet të them?
dhe që ne të krijojmë një marrëdhënie beslidhje me Zotin ton Jezus Krisht, dhëndrin ton, ne duhet të marrim një vendim, do të lë pas të gjithë të dashurit apo të dashurat që kam pasur. E qartë? Apo më ndiqni? Për këtë arsye pendesa është e domosdoshme. Shikoni në atë video, Justini ishte xheloz apo jo? E dini çfarë? Edhe Perëndia është xheloz. Këtë thotë edhe Jakobi. A nuk e dini që fryma që qëndron në ju dëshiron deri në smir? Ai nuk është xheloz për ne, por është për shkakun ton. A e kuptoni këtë gjë? Besnikëria juaj është ndarë mes jush dhe botës. E mbani mend çfarë tha Jakobi apo jo? Kjo është pendesa. Po të shikoni gjon pak zorin, cilat janë fjalët e tij të para në Bibël? Pendoni, sepse mbretëria e qejve është afër. A e dini se cilat janë fjalët e para udhëzuese të Jezusit në Bibël? E dini cilat janë fjalët e para që dalin nga goja e Jezusit? Shikoni, pendoni. Këto janë fjalët e Jezusit. Jo të gjon pak zorit. Pendoni, sepse mbretëria e qejve është afër. A nuk është interesante që Jezusi tha pikërisht atë që tha dhe gjon pak zorin në udhëzimet e tij të para? Le të flasim për disa gjëra të tjera që tha Jezusi. Mateu 11:20. Kjo është e mrekullueshme. Atëherë ai nisi të qortojë ato qytete ku ishte kryer pjesa më e madhe e veprave të fuqishme të tij, sepse nuk ishin penduar. Pra e shihni, nëse nuk pendohesh për mëkat, nuk mund të kthehesh tek Perëndia. E shihni? Mirë, pra shikoni, le të vazhdojmë tej. Jezusi thot, kam ardhur të thëras atë që e di që është mëkatar dhe që ka nevojë të pendohet. Është e detyrueshme, e mbani mend? Domosdoshmëria e pendimit dhe besimit tek Jezusi. Shikojni këtë. Jezusi i thot një grupi tjetër njerëzish. Këto janë fjalët e Jezusit. Por nëse ju nuk pendoheni, do të humbisni të gjithë në të njëjtën mënyrë. Po nuk u pendove për mëkat, nuk mund të kthehesh tek Perëndia. A keni të qartë? Nuk mbaron këtu. Po përsa i përket dishepujve, ai dërgon dishepujt apo jo? Në ungji dhe i urdhëron të dalin. Po cili ishte mesazhi i tyre? Dhe kështu ata shkuan dhe u predikuan njerëzve që të pendoheshin. Të gjithë njerëzve. U predikonin njerëzve që të pendoshin. E pat? Po përsa i përket pasanikut në ferë, duhet të them, ju i dini se njerëzit e kuptojnë të vërtetën, kur nuk janë më brenda këtij trupi, e qartë? Por ai tha, jo, o atë Abraham, por nëse dikush nga të vdekurit do të shkonte tek ata, do të pendoheshin. A nuk është interesante që aty në ferë ai e kuptoi të vërtetën? Apo e shikoni? Po përsa i përket kohës pas ringjalljes? A ndryshon mesazhi pas ringjalljes? Shikoni se çfarë thot Jezusi dishepujve të tij, pak para se të ngjitej në qell. Ai tha, dhe të predikojnë në emrin e tij pendimi dhe falje mëkateve në për të gjithë kombet, duke filluar nga Jeruzalemi. Kombet, të gjithë kombet. Nuk është një mesazh vetëm për judenjtë. Është për të gjithë ne. Cilat janë fjalët e para që dolën nga goja e Pietrit? Kur ata i thanë, çfarë të bëjmë që të shpëtohemi? Çfarë i thot ai atyre në udhëzimet e shpëtimit? Pietri thot, pendohuni, jo mundet, apo ide e mirë. Pendohuni dhe secili nga ju le të pagëzohet në emër të Jezus Krishtit për faljen e mëkateve. Po përsa i përket palit, pali ishte njeriu që kishte marrë zbulesën në hirit, apo jo? Shikoni çfarë thot pali. Por në fillim atyre në Damask, pastaj në Jeruzalem, në mbar krahinën e Judes dhe kombeve. Këtu përfshihen të gjithë. Ua kam shpallur, jo mundet, jo ide mirë, ua kam shpallur të pendohen dhe të kthehen tek Perëndia, duke bërë vepra të denja pendimi. Ky është pali, njeriu që kishte marrë zbulesën dhe hirin. Si mund ta shpërfillim këtë? Si mund ta bëjmë? Po të shkojmë tek Perëndia Ati, a doni ta dëgjoni drejt për drejt nga Zoti Ati? Kjo ka ndodhur pas ringjalljes. Shikoni çfarë thot Zoti Ati. Perëndia pra, duke mos e vënë re kohën e padijes, tani urdhëron, nuk u sugjeron të gjithë njerëzit kudo, përfshirë në Colorado, Florida, California dhe në Kaliforni, që të pendohen nga mëkatet dhe të kthehen tek ai. Tek Perëndia nuk mund të shkosh, po nuk u pendove për mëkatin. A e kuptoni këtë gjë? Po të shihni mësime themelore të Jezus Krishtit, e dini, hebrejt i quajnë mësime fillestare, fillimi, piknisja. A nuk është interesante që mësimi i parë themelor është pendimi nga vepra të vdekura? Prandaj, duke e lënë mësimin fillestar të Krishtit, le të kalojmë tek pasoja, pa hedhur përsëri themelin e pendimit nga vepra të vdekura të besimit të Perëndisë, sepse ne nuk mund të vendosim besimin tek Perëndia nëse nuk pendohemi për veprat e liga. Pra kjo është e vërteta. A jeni gati për të vërtetën? Dhe do ta shfaq edhe në ekran. Nuk ka besim të vërtet në Jezus Krishtin pa pendim nga mëkati me dashje. Çfarë është mëkati? Mosbindje ndaj Perëndisë. Dhe dëgjoni pak.
Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse me dashje nuk heqim dorë nga pornografia. E qartë? Është si rasti i Angelës që thotë, unë do të rrim me Tonin. E qartë? E kuptuat? Ajo nuk mund të martohet me Justinin, nëse ajo nuk e lëshon Tonin me dashje. Kjo nuk do shumen. Kjo është shumë e thjeshtë, qartë? Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse nuk pranojmë të heqim dorë nga marrëdhëniet intime me të dashurin apo të dashurën jashtë martese. Unë kam marrëdhënie me të dashurën time gjithkohës, por unë jam i martuar me të. E qartë? E ka emrin Liza Bever, e qartë? Me qira fjala edhe Perëndisi pëlqen kjo gjë. Sa për shaka, me siguri asaj nuk do t'i pëlqej që e thash këtë, por shpresoj që mos ta shoh kurrë. Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse refuzojmë të largohemi nga homoseksualiteti. Si mund ta thoni, unë jam një krishterë dhe të mos ishni dorë nga homoseksualiteti, kur e para Korintasve 6 thotë, se kushdo që praktikon homoseksualitetin, nuk do të trashëgojë mbretërinë. Është një lloj si Angela të thotë, unë do të martohem patjetër me Justinin, por do të mbaj edhe Tonin. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh, falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. A e shikoni problemin që kemi përballë? Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse refuzojmë të largohemi nga mashtrimi me anë të taksave. Po, unë do të vazhdoj të mashtroj me taksat, sepse qeveria nuk duhet të marrë paratë mia. Dhe nxirrni shumë justifikime të ndryshme, por jepini Cezarit atë që është e Cezarin. Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse përkrajmë perversitetin gjinor. Për shkak se ai krijoi burrë dhe grua, jo gjysmë e gjysmë. Bibla thotë se Perëndia i krijoi burrë e grua. Po ne i themi Perëndis, Perëndi, ti nuk e di se çfarë pate që më bëre me këto pjesë burrore. Në fakt, unë duhet të jem femër. Ky është një gabim i madh. E shikon se si mendojmë se jemi të urtë, por në fakt krijojmë marrëzi? Apo e kuptoni? Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse refuzojmë të largohemi nga mosfalja. Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse nuk pranojmë të largohemi nga thashëthemet. Ka më shumë, ja cili është fakti, e thash edhe më parë, ka më shumë se 500 urdhra për sjellje në Dhjetën e Re. Ja se cila është e vërteta, nëse kapemi pas asaj që me urdhër duhet i largohemi, atëherë kemi krijuar një Jezus të rem. Po bëjmë i dhujtari. Tani po nisni ta kuptoni i dhujtarin pak më shumë, ne jemi të mashtruar dhe besimi ynë është vetëm imaginar. Nuk është besimi vërtet. Por nga ta mësojnë të interesuarit këtë, nëse ne si lajmitar të Krishtit nuk u a themi atyre. Ku do ta mësojnë ata? Mirë, por e dini se si bëhemi? Ne bëhemi si familja e Angelës që supozojnë se asaj do t'i vinë mend. Në mënyrë që të martohesh, duhet të arrosh të dashurit e dikurshëm. Dhe ne si antar të familjes nuk e themi kur. Dhe ajo martohet me Justin dhe pret që Toni dhe të gjithë të tjerë të vazhdojnë marrëdhënien me të. Kuptoni? Çfarë i thot Angelës familja? Familja i thot, ej Angela, nëse do të martohesh, do të bësh beslidhjen e martesës. Duhet i thuash lamtumirë të dashurve të dikurshëm, e qartë? Ja thon asaj. Dhe ne jemi pjesë e familjes së Perëndis. Jemi lajmitar të Jezus Krishtit. Si do ta kuptojnë këta njerëz, ata që nuk kanë një marrëdhënie me Perëndin, nëse ne nuk u themi asgjë? A e kuptoni? Dhe kjo është ajo që bëri Gjon Pakzori. Gjon Pakzori tha, hej, ju po i tremni njerëzit, naloni. Për shembull, ju ta gramledhës mos merrni më shumë nga çu takon. E merrat apo jo? Ai u përmendi qartë gabimin që kishin. Ata e dinin më parë, njohuria e Perëndis është në ta. Dhe kjo është arsyeja pse përmes qeverisë sonë ne vazhdojmë të afirmojmë disa gjëra, sepse po mundohemi që ta bllokojmë ndërgjegjen e njerëzve, që ndërgjegja e tyre të mos kundërshtojë më. Ju e dini që kjo bie ndesh me dëshirën e krijuesit tuaj. Ata duan që të gjithë ti duartrokasin. Ta bëjmë të pranueshme, ta bëjmë çështje të drejtave të njerëzit. E merradh. E kuptoni çfarë po bëjmë? Por mbase po humbasim ungjillin. Por ky është ungjilli. Dua të them, a e kuptoni se Gjon Pakzori humbi kokën për shkak se përmendi zgjedhjen seksuale të një njeriu? Ai tha, "Hey, ti po bën kurrëshkelje me gruan e vëllait tënd Filip. Kjo është e jashtëligjshme." Dhe ai e bëri publikisht. Ja tha këtë gjë publikisht dhe për këtë arsye ja pren kokën.
Edhe neve mund të na pritet koka për disa gjëra, por a nuk do të ishte më mirë sikur kjo të ndodhte vetëm që disa njerëz të krijojnë një marrëdhënie të sinqertë, autentike me Jezus Krishtin, në vend që të kemi disa njerëz që krijojnë një Jezus të rrem dhe të gjithë të dëgjojnë Jezusin që t'ju thotë një ditë: "Largoni prej meje, nuk ju kam njohur kur." Më pas të na mbetet neve gjaku i tyre në duar, sepse tani janë të ndarë përjetësisht nga Perëndia, për shkak se ne i mirëpritëm në familjen e Perëndisë kur Perëndia thotë: "As ju njoh fare." Dua të them, kjo është gjendja tani, e qartë? Atëherë, çfarë është pendesa? Le të flasim për të. Dëgjoni, së pari, pendesa në dhjatën e re është ndryshe nga pendesa në dhjatën e vjetër. Pendesa në dhjatën e vjetër është rroba, thes, hir, plure me radhë. Ishte një formë jashtme që tregonte: "Hey Zot, kam ndryshuar me të vërtetë." Falë Zotit, në dhjatën e re është e brendshme, po. Mirë, po të shihni fjalën pendes dhe pendim. Ato gjenden 58 herë. 24 herë në formën e një emri, ndërsa të tjerat në formën e një folje. Cili është përkufizimi i fjalës metaneo apo meti? S'di ta lexoj, më vjen keq. Ju kërkoj ndjes gjithë ju ekspertëve të greqishtes, por fjalorin di ta lexoj, por ta shqiptoj nuk e kam mësuar ende. Përkufizimi më së shumti i pranuar për pendesën është ndryshimi i mendjes. Pra Angela thot: "Mirë, pra nuk do të shoqërohem më me Tonin, sepse do të krijoj një beslidhje me Justin." Pra ajo ka ndryshuar mendjen lidhur me marrëdhënien me Tonin. E kuptoni çfarë do të them? Por tani më lejoni ta them këtë gjë. Nëse do ta lëm thjesht si ndryshim të mendjes, do të humbasim forcën e këtij përkufizimi, e qartë? Enciklopedia biblike Baker i thotë: "Një ndryshim i vërtet i mendjes, jo lidhur me planet, qëllimet apo bindjet individuale, por përkundrazi një ndryshim i të gjithë personalitetit nga kursi i veprimeve mëkatare ndaj Perëndisë." Më pëlqen fjalët ndryshimi të gjithë personalitetit. Çfarë nuk kuptoj me këtë? Më lejoni të them një gjë. Unë mund të ndryshoj mendje, por të mos jem plotësisht i bindur. E kuptoni se çfarë duhet të them me këtë? Në rregull. Studiuesit me anë të këtyre fjalëve duan të thonë se ka më tepër se sa një ndryshim të intelektit. Nëse kaloni tek fjalori i termave teologjik të leksemit, ata përshkruajnë këtë fjalë si një proces në të cilin individi orienton nga e para mendjen dhe vullnetin larg mëkatit dhe drejt Perëndisë. Me siguri pendesa përfshin mendjen, por gjithashtu përfshin edhe zemrën. Hyn deri tek vullneti, tek emocionet, apo jo? Ajo depërton deri në thellësinë e zemrës sonë. Ne pësojmë ndryshim, jo vetëm të mendjes, por ndryshim të gjithë zemrës sonë. Jemi plotësisht të bindur deri në thellësi të qenies sonë, e qartë? Sepse nga zemra dalin mendimet e mbrapshta, vrasjet, shkeljet e kurorës, kurvëria, vjedhjet, dëshmitë e rreme, blasfemit. Këto janë gjërat që ndodhin njeriun, thot Jezusi, apo jo? Pra, nëse gjitha këto sjellje do të dilin nga mendja, atëherë kjo riparohet me ndryshimin e mendjes. Por ju e shihni qartë se nuk është vetëm ndryshimi i mendjes, por edhe i zemrës, i emocioneve, vullnetit, apo jo? Mirë, pra, sjellja tani do të bëj një pojim, mbase do të shqetësoj disa prej jush. Sjellja, qoftë spontane apo e zakonshme, buron nga thellësia e qenies sonë. E qartë? Nëse gjithçka që duhet për të pasur një pendesë të vërtet është vetëm ndryshimi i intelektit ton, Jezusi nuk do ta kishte thënë kurrë këtë që do të shihni këtu. Dhe ne nuk do e lexonim, sepse ashtu si mendon në zemrën të tij, ashtu është ai. Apo jo? Mënyra si e perceptoj së brendshmi jetën përcakton veprimet dhe reagimet e mia. Dhe këto përcaktojnë kush jemi. Ju mund të pyesni çfarë? Veprimet e mia, reagimet e mia përcaktojnë se kush jam? E di, nuk është shumë e këndshme, por është e vërteta, sepse Jezusi i tha: "Do t'i njihni nga frytet e tyre." Pra mënyra si veprojmë. Kjo është mënyra se si identifikojmë nëse një person është i krishterë i vërtet apo jo një krishterë i vërtet. Nga sjelljet e tij. Sepse ato burojnë nga zemra. Veprimet tona tregojnë se kush jemi. Pra ato veprime kanë dalë nga zemra, prandaj pendesa është ndryshimi i zemrës, jo vetëm ndryshimi i intelektit. Apo më ndihni? Shumë mirë. Pra kjo është e vërtetë. E vërteta është se veprimet dhe jo qëllimet tona tregojnë se kush jemi. Dhe kjo tregon me të vërtetë fuqinë e Ungjillit. Se si Ungjilli mund të ndryshojë me të vërtetë një person. Gjithë dëshirat e tij, dëshirat më të fshehta. Kjo është fuqia e Ungjillit. Njerëzit në dhjatën e vjetër ishin të detyruar, njerëzit në dhjatën e re janë të lirë. Prandaj Jezusi thotë: "Në dhjatën e vjetër kur Roshkeli ishte kur shkoje me një grua tjetër, kurse në dhjatën e re mjafton që ta shohësh e ta dëshirosh dhe ke kryer kur Roshkelje." Pse? Është në fakt një kërkesë e fortë, por edhe nuk është një kërkesë e vërtetë, por është fryti i zemrës së ndryshuar.
Zemra e ndryshuar nuk e sheh gruan dhe e dëshiron atë, kur ka një beslidhje me një grua tjetër. E kuptoni që duhet të them? Pendimi ndodh kur e kuptojmë të vërtetën dhe bindemi plotësisht, deri në thellësitë e zemrës, se filozofia apo sjellja jon është në kundërshtim me kryesin ton. Ky zbulim i ndjer me zemër shkakton jo vetëm një ndryshim të pikpamjes, por edhe ndryshimin e sjelljes dhe bindjeve tona gjithashtu. Ajo që dëshirojmë dhe duam nëse është në kundërshtim me Perëndim, ne e pranojmë me bindje me gjithë shpirt që ta ndryshojmë, të qëndrojmë larg dhe madje ta urrejmë. Dhe përfundimi. Pendesa nuk është një gjë negative. Është një gjë pozitive, sepse është piknisja e një marrëdhënie intime me Perëndin. Dua të them, e dua me të vërtet të jemi ata njerëz që luajnë kishash në mal, që krijojnë një Perëndi të rem, apo duam të jemi Mojsiu në majtë malit, që dëshiron të jetë afër Perëndis, tani ta sillim në dhjetën e re. A duam të jemi me të vërtet njerëzit që shkojnë në konferenca dhe kisha, por që kur dalin jashtë e harrojnë se çfarë lloj personi janë, për shkak se nuk kanë marrëdhënie të ngushtë me Jezusin dhe kanë krijuar një Jezus të rem? Tani mund të kaloj përjetësinë në qell, por gjithsesi të jetoj sipas dëshirës time, në kundërshtim me dëshirat e kryesit tim. Më lejoni të them diçka. Ky ungjill është aq i fuqishëm, saqë jo vetëm na çliron nga dënimi për mëkatit, por na çliron nga skllavëria e mëkatit. Në vazhdim do të flasim më tepër për këtë. Shihemi në mësimin e ardhshëm.